Mirë se keni ardhur në Para dhe Pasuri me mua Besart Kadian. Në çështjet ekonomike, burimet njerëzore janë më të rëndësishme për të garantuar një rritje ekonomike afatgjatë. Në Republikën e Shqipërisë, çdo vit, sipas statistikave të vetë Ministrisë së Arsimit, janë mbi 20.000 maturantë të cilët largohen drejt vendeve perëndimore për të studiuar. 20.000 është shifra jashtëzakonisht e madhe, në të cilët në rast se do të ktheheshin apo do të investonin në Shqipëri, do të ndihmonte padyshim rritjen ekonomike në vend. Por burimet njerëzore në Shqipëri, pavarësisht krijimit të Ministrisë së Diasporës, sërish të mbeten të sunguara dhe atraksionet së tërheqja që ka Shqipëria për të thithur ish studentët e saj ose ish qytetarët e saj që të kthehen, është minimale. Ndoshta për paga, ndoshta për shkak të problematika të tjera kulturore, të cilat e bëjnë me të vërtetë të vështirë për ta bërë Shqipërinë mjaftueshëm tërheqëse për ish qytetarët e saj student. Për diskutuar për studimet jashtë Shqipërisë, cili është trendi, nëse rast se duan të qëndrojnë apo të kthehen në Shqipëri, cilat janë shtetet e preferuara, çfarë preferojnë ndoshta edhe shtetet e tjera europiane, por edhe përtej oqeanit në Amerikë dhe në Kanada, kanë të ftuar zotin Erion Kosovrasti, i cili është nga Tandek Exchange Your Mind. Erion, faleminderit që pranove ftesën. Besart, faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësi që të jem në këtë emision bashkë me juve dhe diskutojmë për trendin e studentëve shqiptar për studiuar jashtë vendit, gjithashtu dhe në këtë kohë pandemie, për ndryshimet që po ndodhin me universitetet, masat që marrin shkollat, shtetet e caktuara për ta bërë sa më të lehtë këtë lloj studimi. Është periudhë jo e zakontë apo jo? Pra edhe për juve që ndihmoni studentët të largohen jashtë Shqipërisë, është periudhë e vështirë për të lëvizur, por gjithashtu edhe nëse janë studentë dhe për mënyrën se si zhvillohet mësimi. Po le të bëjmë disa themi terma të përgjithshëm. Cili është trendi aktual? Çfarë kërkojnë të rinjt në moshën 18 vjeçare po dhe më tej? Çfarë kërkojnë më së shumti? Cilat shtete preferojnë për të larguar ose për të investuar për veten e tyre? Sakt. Shtetet që studentët kërkojnë më shumë që të largohen janë normalisht shtetet e Bashkimit Evropian, duke përfshirë dhe Mbretërinë e Bashkuar. Pastaj normalisht është Kanadaja, SBA-ja dhe Australia. Edhe Australia, pra që studentët që do të studiojnë në Australi. Në Australi. Trendi i studentëve shqiptarë që dëshirojnë të shkojnë në përvende si Australia, Kanadaja dhe SBA-ja është sepse ato kanë persona që jetojnë, domethënë atë që kështu kanë një familjar, që kështu duan të shkojnë pranë një personi të afërm. Ndërsa për studentët që duan të shkojnë të studiojnë në Bashkimin Evropian, është më tepër një vendosje apo një vendim i studentit, i cili dëshiron të shkojnë në një shtet të caktuar. Kjo është për arsye sepse disa shtete të Bashkimit Evropian ofrojnë mundësinë e studimit pa pagesë ose mundësinë e studimit me një tarifë shumë të ulët, që kështu është e përballueshme për familjet shqiptare dhe normalisht është më e aksesueshme. Ka qenë një periudhë kohë kur 75% e të rinjve largoheshin drejt Italisë. Besoj që ka ndryshuar tashmë dhe me gjenerat në re edhe mundësitë e tjera. Gjermania ofron kjo që thatë juve bursa. Si funksionon? Pra një ri që ose do të studiojë jashtë Shqipërisë? Okej, Gjermania aplikon disa tarifa që janë shumë të ulta, në përgjithësi janë nga 0 deri maksimumi 1.200 euro në vit. Këto varen sipas landit ku studenti vendos studiojë. Gjithashtu Gjermania me anë të institucione që ka vendosur në Shqipëri, që një nga këto është DADI, që është një institucion gjerman, ofron bursa që jep mundësi studentëve për të paguar jetesën, një pjesë pagesës mbase të jetesës. Që kështu këto janë bursa që jep shteti gjerman. Dhe si është trendi, pa duke qenë se kemi parë shpeshherë infermierë që largohen drejt Gjermanisë apo profesione tjera, çfarë kërkohet më shumë sot? Pra çfarë studiojnë më shumë? Çfarë profesionesh ose çfarë arsimi marrin? Shumica e studentëve vendosin të studiojnë për biznes, pra duke përfshirë gjithë degët e biznesit, marketingu, kontabiliteti, menaxhimi e tjerë, dhe gjithashtu shkenca kompjuterike dhe inxhinierit. Këto janë degët më të preferuar, do thoja, nga studentët. Po ndërkohë, Erion, po ta shohim nga kundërshtrimi i burimeve njerëzore në terma të përgjithshëm, pra detyrimisht statistika zyrtare. Studentët që largohen, që është kapital shumë i rëndësishëm apo jo për një ekonomi. Në rast se do qëndronin në Shqipëri, do ishin produktiv për ekonominë shqiptare. Çastin që një masë kaq e madhe kritike, 20.000 largohen thuajse çdo vit. Sa për tyre me eksperiencën tuaj kanë dëshirë për të rikthyer pasi kanë mbaruar studimet për bachelor apo edhe më tej? Kjo varet nga vendi ku studentët vendosin të studiojnë. Një pjesë e madhe e studentëve që vendosin të shkojnë të studiojnë në Kanada ose në SBA, gjithashtu kanë dëshirën që pas përfundimit studimeve ato të
krijojnë një eksperiencë pune, të marrin kulturën e punës në një vend të zhvilluar dhe më pas shikojnë mundësinë e rikthimit në Shqipëri. Ka studentë cilët dëshirojnë që me zgjedhjen e parë pra të studimit bachelor të vendosin në një shtet në të cilin ato duan të vendosin përfundimisht më tej. Unë do të thoya që në përgjithësi pjesa më e madhe e studentëve që vendosen në Europë kanë si qëllim përfundimtar, jo, do të thoya të kundërtën, që të rikthehen më pas në Shqipëri. Që kështu në përgjithësi persona që studojnë në Kanada, Amerikë dhe në Australi kanë si qëllim përfundimtar që pas përfundimit të shkollës të bëjnë eksperiencë pune dhe më pas të vendosin atje përfundimisht. Me eksperiencën tuaj, sa studentë largohen vetëm për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vit? Dhe si funksionon? Pra, marrin bursë atje, i ndihmon Shteti Amerikan apo universitetet apo juve, si funksionon si praktik? Se ka shumë interes, do është dhe periudha ku njerëzit po mendojnë që të bëjnë për vitin e ardhshëm dhe ka një lloj interesi. Unë do të thoya që janë mbi 3.000-4.000 studentë që vendosin të shkojnë vetëm për SBA. 3.000-4.000 studentë në vit që largohen për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, besoj se janë më shumë se kaq. Normalisht Amerika ka një sistem ndryshe nga shtetet tjera. Për sa i përket bursave, universitetet në Amerikë, ose më themi, universitetet më prestigjioze janë universitete private, të cilat kanë mundësinë që të vendosin se sa bursë duan t'i ofrojnë një studenti. Sa kushton një vit normalisht në universitet amerikan? Unë do të thoya mesatarisht 15 deri në $20.000 amerikan është një vit universitar, duke mos përfshirë tarifën e jetesës. Dhe studentët synojnë kryesisht të marrin bursa apo jo? Patjetër. Po, bursa është një nga faktorët që e jep shtysën studentit në fundit që të vendosë për të shkuar. Dhe si funksionon, juve si ndihmoni? Ne asistojmë studentët në procedurën e aplikimit në shkollë, në procedurën e përzgjedhjes së shkollës, i ofrojmë mundësinë që nëse ato ose studentët nuk e kanë vendosur se çfarë degë dëshirojnë të ndjekin, me anë të disa testeve të standardizuara, japim mundësinë që të shikojmë cilat janë preferencat e tyre, cilat janë dhuntit e tyre dhe ne t'i sugjerojmë për degën e caktuar, më pas si asistojmë siç thash në procedurën e aplikimit të shkollë, marrim fletën e pranimit, në procedurën me ambasadën, me aplikimin për vizë, me procedurën e aplikimit për vizë në ambasadën amerikane, dhe më pas për përgatitjen e nisjes, për gjetjen e konviktit, apo gjithçka që studenti mund të ketë nevojë. Por është interesant se po mendoj të paktën për shifrat. Në rast se kemi 20.000 studentë që largohen në vit dhe të marrin mesatare që thatë ju me Gjermaninë €1.000 në vit vetëm tarifa shkollore. Janë rreth 20 milionë euro që largohen nga Shqipëria çdo vit minimalisht për edukimin. Është një shifër e madhe për një vend të varfër si Shqipëria. Për ekonominë që ka Shqipëria, po do të thoya shumë shifër e madhe. Kjo gjë ndodh në gjithë botën, siç largohen studentë nga Shqipëria, largohen studentë normalisht edhe nga vende të tjera dhe shkojnë drejt destinacione të caktuara. Shqipëria është një nga ato vende që nuk ofron edukim në gjuhë internacionale, ose shumë pak institucione ofrojnë edukimin në anglisht, që është gjuha internacionale, që tërheqë studentë internacional, që kështu kjo e bën më pak interesante për studentët internacional që të vinë dhe të vendosen në Shqipëri. Kemi vetëm rastin ndoshta të Universitetit të Zonja Këshillit të Mirë, ku kemi 2.000 studentë italianë që jetojnë në Tiranë dhe është për arsye të gjuhës që përdoret. Kemi edhe universitete të tjera, siç është Epoka, apo siç është Universiteti i New Yorkut, Beder që ofron në gjuhën angleze, Canadian Institute of Technology që ofron anglisht. Janë disa universitete që ofrojnë programe. Çastin që largohen studentë, ju i asistoni pikërisht për këtë gjë. A ka ndonjë koordinim me institucionet shqiptare që të dinë për shembull në cilin universitet po shkon një qytetar shqiptar, të mbaj kontakte me ta në mënyrë që ta ftojë në rast se mbaron studimet të mirë. Pra ka ndonjë lloj koordinimi apo është gjithçka private? Vjen privatisht tek ju, shkon privatisht në Amerikë dhe humbet. Fatkeqësisht kjo është diçka, domethënë, që humbet, ashtu si e thatë juve. Nuk ka një koordinim midis institucioneve ku studentët vendosin studiojnë jashtë vendit dhe institucioneve në Shqipëri. Është gjithçka private, pra studenti paraqitet tek ne. Ne i ofrojmë pothuajse gamë më të madhe të shërbimeve, i ofrojmë falas, që kështu studenti nuk na paguan. Normalisht janë universitetet partnerët tona, nëse studenti kërkon shërbime specifike, ne mundohemi të asistojmë, plotësojmë kërkesat. Që kështu gjithçka private dhe vjen privatisht, shkon në universitet në mënyrë private dhe mundohet të mbulojë gjithçka vetë. Me asistencën tonë, nëse kemi mundësi për bursa, patjetër që po. Ndërkohë, si funksionon për shtetet tjera ndjenjën tuaj, nëse largohen studentët nga shteti ku jetojnë? A ka koordinim me shtetin
Nuk besoj se ka, pasi në konferenca ndryshme që marr pjesë, bisedoj me kolegët mi që bën të njëjtën punë në vendin e tyre. Diskutojmë tema ndryshme, një nga tema ka qenë kjo nëse kanë ide apo kanë informacion se sa student mund të largohen etj. Aq më tepër për në Bashkimin Evropian kjo shifër është pak më e vështirë e menaxhueshme, kuptohet se nëse student ka lëvizur nga Italia, ka shkuar në Francë për studuar, po viceversa, që kështu është po një situatë, më thënë, dhe andej. Kuptoj. Dhe ndërkohë, vështirësia më e madhe sot është periudha e Covidit apo jo? Çfarë po ndodh? Këta 20.000 qytetarë, studentë që duan të largohen, a mund të largohen këtë vit? Çfarë ofrohet ndërkohë? Si ka ndryshuar dhe industria e edukimit në mbar botën? Unë do të thoj që industria e edukimit ka pasur një impakt shumë të madh pasi lidhet direkt dhe me industrinë e turizmit, industrinë e të thuarit. Shumë universitete në gjithë botën kanë filluar të ofrojnë programe të cilët quhen programe hybrid, që janë midis online dhe programeve në klasë. Shumë universitete pothuajse gjithë universitetet në Kanada dhe kolegjet në Kanada së bashku me kolegjet dhe universitetet në Amerikë do të ofrojnë të paktën semestrin e parë pra shtator 2020 deri në fund vitit 2020 do të ofrojnë online. Një pjesë universiteteve në Europë do hapin, pra do fillojnë mësimin në klasë, normalisht duke mbajtur distanca sigurie sipas protokolleve shteteve përkatëse. Në Angli, në Mbretërinë e Bashkuar, do bëhet po e njëjta gjë. Cambridge më duket se do bënte online krejtësisht edukimin vitin e ardhshëm. Dhe ndoshta është një universitet specifik, por universitetet vendosin në mënyrë independente, domethënë se si do funksionojë. Kanada dhe Amerika janë raste specifike. Çfarë po bëjnë studentët shqiptarë në këtë rast? Pra preferojnë të shkojnë të regjistrohen pavarësisht se do jetë mësimi online, sepse do jetë një kaos apo jo. Pra nëse janë 20.000 njerëz që nuk dinë nëse do hapet universiteti apo jo dhe ndoshta kanë frenuar dhe ata për këtë vit investimin e tyre. Një pjesë e studentëve kanë vendosur që një pjesë shumë e vogël kanë vendosur që ta kalojnë fillimin e vitit akademik në janar të 2021-shit. Pra të fillojnë në janar, jo në shtator. Po të presin sa të kalojë kjo situatë. Shumë universitete në gjithë botën ofrohet mundësia e fillimit të vitit akademik, 2 herë ose 3 herë në vit. Në shtete specifike si dhe Shqipëria ofrohet mundësia e fillimit vetëm 1 herë në vit. Që kështu një pjesë kanë vendosur ta spostojnë janar, kurse një pjesë e madhe kanë vendosur që ta fillojnë programin në shtator, në gusht shtator. Me online, shumica e universiteteve si thash dhe në online, universitetet specifike në Europë do ta kenë mësimin në klasë. Normalisht kur studenti krahason mësimin online, krahason me çfarë ka marrë gjatë kësaj kohe në Shqipëri, gjatë kësaj periudhe, me anë platformave, ka shumë platforma që universitetet e huaja jashtë përdorin për ta bërë sa më të lehtë mësimdhënien. Gjithashtu nga ana tjetër janë dhe programe që përdorin inteligjencën artificiale, që monitorojnë gjithë lëvizjet e studentit gjatë kohës një provimi. Që studenti mos të shikojnë libër, mos të kopjojë, dhe që testimi të bëhet sa më realistik. Ndërkohë, një informacion tjetër që të paktën ju keni ndarë është të rinjt largohen të paktën për të parë një eksperiencë pune në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po. Sa është numri i tyre në këndvështrimin tuaj? Sa shkojnë në Amerikë, bëjnë work and study atë projekt travel, si funksionon dhe sa duhet paguajnë apo si duhet ta marrin këtë akses? Interesi është jashtëzakonisht i madh, paktën për Shtetet Bashkuara të Amerikës. Programi Work and Travel në radhë parë do ta theksoj që është një program shtetëror amerikan, programi i cili ka filluar që prej 50-60 vitesh, është hera parë që jo se ndërpritet, po ka këtë lloj impakti për shkak dhe të pandemisë. Fatkeqësisht në Shqipëri këtë vit nuk ishte mundësia që ky program të... A është anulluar këtë vit, pra nuk mund të larg... Nuk është anulluar për shkak të situatës emergjente që është Shqipëri dhe për faktin që është marrë një urdhër i përgjithshëm që gjithë ambasadat amerikane të mbyllen nëpër botë, të mos funksionojnë, dhe programi për studentët shqiptarë fillon në një korrik, që kështu është pak e pamundur i gjithë organizimi që studentët marrin vizën dhe të nisen në SBA në datë përpara datës një korrik ose në datën një korrik. është një program ku studentët e universiteteve të akredituar në Shqipëri, që janë student full-time. Pra një student i vitit dytë në Universitetin e Tiranës, aplikon dhe shkon për 3 muaj? Për 3 muaj e gjysmë, nga korriku deri në mes të tetorit dhe mund të punojë në Amerikë, në një punëdhënës amerikan, dhe më pas ka 1 muaj kohë
që të udhtoj në SBA. Këtë e gjeni, ja gjeni ju punëdhënësin, apo e gjen vetë studenti, si funksionon? Është opsioni që studenti ta gjej vetë punën. Ne nuk ju sugjerojmë studentëve, sidomos herën e parë që marrin pjesë të program, që ta gjejnë vetë punën, por japim mundësinë që ne me anë platformave që kemi, me bashkëpunime që kemi me kontaktet në Amerikë, t'i ofrojmë punën studentëve që të shkojnë dhe të ndjekin të program në Amerikë. Dhe sa do të paguajnë apo paguajnë atje, si funksionon? Se interesi është i madh. Sa paguhen apo sa paguajnë? Të dyja pyetjet, pra, për t'u larguar sa do të paguajnë dhe kur janë atje paguajnë si punonjës të plot. Tarifat variojnë nga 1.300, 1.350 deri nuk e di mbase $1.700 për këtë program. Për të aplikuar, për të aplikuar dhe për të shkuar. Ndërsa për sa i përket pagave që marrin atje, unë do të thojë që janë minimalisht pagat minimale të çdo shteti për katës, okay? Ka raste, plot raste ku studentët paguajnë mbi pagat minimale të shtetit për katës, varet nga detyra që do bëjnë, varet nga orët e punës që do bëjnë, që kështu dhe kjo është për tu konsideruar. Dhe sa është numri i këtyre studentëve që aplikojnë në këtë rast? Në total, unë besoj është diku ke 1.500 studentë që marrin pjesë, mbase mund tjetë edhe më shumë. Pra 1.500 studentë largohen në Amerikë, rinë 3 muaj punojnë atje, shojnë në Amerikën, në Shqipëria, kthehen në Shqipëri dhe teorikisht do të marrin kulturën amerikane dhe të aplikojnë në të bërit biznes apo në të studiuar dhe kështu me radhë. Sakt, ky është qëllimi domethënë i këtij programi, që është iniciuar nga Shteti Amerikan për të tërhequr studentët nga Shqipëria. Qëllimi i përzgjedhjes tonë është që të përzgjedhin student që pasi përfundojnë këtë program të rikthehen në Shqipëri. Unë do të thoj që pjesa më e madhe kthehet, pothuajse mbi 97-98% kthehen. Jemi shumë kënaqur. Edhe është interesante sepse ka një boom të kërkesës paktë për punëtor të pakualifikuar ose të kualifikuar në profesione specifike në Shqipëri, si hidraulik, infermier, apo dhe profesione të tjera. Si shihet si treg në eksperiencën tuaj? Pra, është një treg i cili po e dëmton ekonominë shqiptare, se po e dëmton shoqërinë shqiptare, sepse ne krijojmë kapitale njerëzore dhe pastaj largohen me numra të mëdha drejt vendeve të zhvilluara. Unë në fakt do të thoja që në afatgjatë, kjo gjë do të dëmtoj ekonominë shqiptare, pasi personat cilët kualifikohen, që brenda apo jashtë, më pas rikthehen në Shqipëri dhe duan të largohen sërish jashtë, kjo gjë do ta dëmtoj. Gjithsesi kjo nuk është një nga shërbimet apo opsionet që ne ofrojmë, që kështu unë nuk doja të merja tagrin që të flise për diçka të cilën ne nuk e ofrojmë. Gjithsesi në tërësi, pra çfarë ndodh? Mendoj se kjo do ta dëmtoj ekonominë shqiptare, do të thënë në një long term. Kuptoj. Erion, jam student vit të tretë, ose në vit të katërt, me provimet e maturës, nuk jam sigurt e tjera me radhë. Dua të qëndroj në Shqipëri, por ndoshta nuk e marr studimet në Shqipëri. Derisa afat kam për ta vendosur ku duhet të shkoj, si duhet të studioj, do të rinë në Shqipëri apo do të shkoj jashtë, jam në kohë apo s'jam kohë. Notat që kam marrë, pranojnë apo jo jashtë, çfarë duhet të kem parasysh? Kjo varion nga shteti që studentit dëshiron të aplikojnë në radhë parë. Ka plot shtete që funksionojnë në bazë një sistemi që quhet rolling, pra janë të hapur aplikimin gjatë gjithë vitit, dhe në momentin e aplikimit, nëse shkolla ka vende disponueshme, pranon studentin. Ka shkolla që kanë datë të caktuar aplikimi, që aplikimet duhen dorëzuar brenda një datë të caktuar. Unë do të thoja që jo gjithmonë notat janë faktori kryesor për pranimin e studentit. Ndryshe nga çfarë mendohet përgjithsisht që në gjimnaz provimi i letërsisë more 8 apo 9, nuk ka rëndësi që ose do studiosh. Jo, absolutisht nuk. Dhe si funksionon, pra vetëm diploma apo do të garantosh edhe pjesën financiare? Janë disa faktorë. Shumë shkolla punojnë tek globalizimi, pra që të kenë student internacional nga e gjithë bota, që kështu merret përbazë merret notat, merret prejardhja e studentit, merret letra e motivimit, me letrat e rekomandimit apo një intervistë që shkolla mund të zhvilloj me studentin, më pas institucione përkatëse arrin një vendim nëse do e pranojnë një student apo jo. Se mund të jenë shumë arsye pse një student mund të ketë nota. Dhe kur është afati, nëse do të fillojnë shtator, kur është afati që kanë shumica universiteteve? Do të thoja diku nga maji, qershori. Pra ka kaluar si fazë tashmë? Një pjesë e madhe kanë kaluar. Ka vende specifike siç thash që janë akoma hapur, siç është Kanadaja, siç është Amerika, që kanë plot institucione që janë akoma të hapura. Po pagesat e qytetarëve shqiptar krahasuar me qytetar anglez apo amerikan ndryshon kur shkojnë atje, pra është më shtrenjtë?
Atëherë, në qoftë se një qytetar shqiptar vendos të studiojë në SBA dhe një qytetar anglez vendos të studiojë po në SBA, tarifa për këto të dy është po një lloj. Ndryshon tarifa për persona që studiojnë në Bashkimin Evropian. Pra, një person i Bashkimit Evropian vendos të studiojë për shembull nga Hollanda, vendos të studiojë në Itali, ka tarifa të tjera, dhe një person nga Shqipëria që është jashtë Bashkimit Evropian vendos të studiojë në Itali, ka tarifa të tjera. Që në këtë rast ndryshon. Pra më të larta nëse je nga Shqipëria. Jo më të larta nëse janë nga Shqipëria. Pra, nëse dy persona vendosin të studiojnë në një vend që s'është i origjinës asnjërit, atëherë tarifa është një lloj për të dy. Nëse unë vendos të studioj në vendin e origjinës tënde, anglisë, për shembull, si rast, atëherë tarifa ju është më e lirë, tarifa ime është më e shtrenjtë. Ka qenë një periudhë kohe kur u bë në qendër vëmendjes Mbretëria e Bashkuar, pra si vendi më i mirë i mundshëm për duke qenë se rritja ekonomike, njerëzit kishin më shumë para dhe numri i qytetarëve ose i nxënësve që shkojnë drejt Mbretërisë së Bashkuar u rrit jashtëzakonisht shumë. Çfarë po ndodh sot? Është akoma i njëjti interes apo? Patjetër, trendi për studiuar në Mbretërinë e Bashkuar vazhdon të jetë po i njëjtë mbas edhe në rritje. Normalisht është një vend që ofron një edukim shumë cilësor në gjuhë angleze, që kështu dhe studentët, shumica e studentëve e dinë. Aplikojnë vetë drejt Mbretërisë së Bashkuar apo mundësia të aplikojnë që nga Shqipëria me një agjenci? Një pjesë e madhe aplikojnë me agjenci, do thoja. Ne kemi bashkëpunim me shumë universitete në Mbretërinë e Bashkuar, kemi dhe mundësinë e ofrimit bursave të caktuara me universitete në Mbretërinë e Bashkuar, i asistojmë për gjithçka, që kështu. Sa është suksesi në këto raste, pra nëse aplikon për bursë drejt Mbretërisë së Bashkuar? Bursat në këtë rast në Mbretërinë e Bashkuar specifikisht ofrohen për studentë që kanë mesatare duke filluar mbi 7. Pra mbi 7 i ofrohet bursa e meritës dhe jo bursa e nevojave financiare, sepse ka dy lloj bursa, bursë merite dhe bursë nevojash financiare. Për bursë nevoje financiare, pastaj duhet bërë një aplikim specifik, që pastaj shkolla në fundit vendos nëse do të pranojë kërkesën e aplikantit apo jo. Dhe se ka qenë rastet e suksesit? Unë do të thoj që ka qenë goxha të larta. Të larta, pra për bursën e meritës, themi. Duke qenë se ne, si thash, ofrojmë shumicën e shërbimeve, ofrojmë falas, ne bëjmë një parashikim përpara se të marrim një aplikant, bëjmë një parashikim se sa do të jenë gjithë gjasat e suksesit përveç pranimit të shkollë dhe gjithashtu pranimit vizës nga ambasadës, në mënyrë që dhe ne mos bëjmë një punë dhe mos ketë qoftë humbje financiare nga ana e studenti që do parapaguaj disa qoftë tarifën e shkollës apo aplikimin për vizë etj. Që kështu ne bëjmë këtë parashikim dhe i themi mendimin ton, cili është nëse e sugjerojmë të aplikojnë këtë shtet me mundësitë që ka apo e sugjerojmë. Dhe interesi mbetet i lartë akoma apo jo për të larguar nga Shqipëria, pavarësisht se kemi 30 vite tranzicion, akoma nuk e kemi bërë të rrisë mjaftueshëm universitetet shqiptare për të qëndruar këtu. Dhe numri vazhdon dhe gjithmonë rritje. Gjithmonë rritje, po. Kjo është fatkeqësi apo jo për shoqërinë tonë? Unë do thoja, jo, unë nuk do e merrja në këtë aspekt, unë mendoja se është diçka, sidomos për studentë që duan të kthehen, që është një investim shumë i mirë, pozitive, po. Shumë i mirë pasi ato marrin një eksperiencë huaj dhe vinë me një kulturë tjetër. Unë e ty bashkë kemi studiuar jashtë, që kështu të dy kemi vendosur të kthehemi në Shqipëri, që në këtë rast është shumë pozitive. Dhe pyetja e fundit, post-Covid, ose këtë vit akademik, çfarë parashikohet, si e shihni ju të paktën? Do largohen studentë, do qëndrojnë në Shqipëri, se është shumë kaotike apo si situatë? Mendoj se largimi, dëshira për të larguar do jetë, nga ana tjetër është dhe frika, që studentët nëse duhet largohen apo jo, do ketë largime, po besoj se shumë herë më pak, se sa vitet e kaluara, besoj se kjo gjë do të kërkoj rreth 6 muaj se një vit kohë që pastaj të kthehet disi në normalitet dhe studentët ndihen më komod për qoftë të udhëtuar apo për të shkuar jashtë për studime. Shpresojmë të mbaroj sa më shpejt atëherë. Shpresoj edhe unë. Faleminderit që ishe në studio. Besar, faleminderit juve. Do që të emisioni para dhe pasuri. Pra që në hyrjet e emisionit, po mundon të kuptojmë rreth për numrat që kemi në Shqipëri të 20.000 të rinjve që sapo mbarojnë gjimnazin duan të largohen për të studiuar jashtë Republikës së Shqipërisë, të cilët largohen deri në 4.000 të paktën, siç e diskutuam drejt Shtetit Bashkuar të Amerikës, pastaj shumica e tyre duan të qëndrojnë në Europë. Është e rëndësishme që Shteti shqiptar të ketë një koordinim me këta studentë që largohen si pjesë e diasporës së ardhshme, në mënyrë më pas që të patur kontakte për t'i bërë të kthehen dhe të shohin të kthejnë syt nga Shqipëria për të ndihmuar sadopak ekonominë shqiptare. Shihemi sërish të mërkurën e ardhshme me mua Besar Kadian.